Kjo na të përshëndes, çfarë pritet vendoset në mbledhjen e sotme nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Po, mirë dita Fabiola, në fakt në rendin e ditës së sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të vendoset edhe vlefshmëria e mandatit të Fletit Belerit. Pra do të shqyrtohet nëse mandati i kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës është i vlefshëm apo jo. Pasi gjykata e dënoi atë me 2 vite në burg, ditën e sotme ky komision në një nga pikat e rendit të ditës do të shqyrtojë edhe vlefshmërinë e këtij mandati. Pra nëse Fleti Beleri do të ketë mundësi pra që të vijë pas dënimit të tij detyrës si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës apo jo. Në fakt Beleri u zgjodh nga radhët e koalicionit të Bashkëfitojmë, por më vonë u dënua për shitblerje votash dhe korrupsion për shkak të procesit në zgjedhjet vendore të mbajtur vitin e kaluar. Pra do të jetë mbledhja e ditës së sotme e cila do të vendosë për Fletit Belerin. Pra është kjo mbledhje që do të mbahet ditën e sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në të cilën do të ketë edhe argumenta për vlefshmërinë e mandatit të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës. Pra mbetet të shihet nëse do të vendoset pra vlefshmëria e këtij mandati apo jo. Në rastin Fabiola se ky mandat është i pavlefshëm, pra vendoset i pavlefshëm në shqyrtimin e mbledhjes së ditës së sotme, atëherë Bashkia e Himarës do të duhet të zhvillojë pra zgjedhje të pjesshme vendore në mënyrë që të zgjedhë një kryetar të ri bashkie. Rikujtojmë edhe një herë që aktualisht në krye të bashkisë së Himarës është Arçile Bollano, pra një kryetar i komanduar pas dorëheqjes së Blerina Balës në 5 qershor për arsye personale. Megjithatë, do të jetë kjo mbledhje e sotme e cila do të përcaktojë edhe fatin e bashkisë së Himarës nëse do të kemi zgjedhje të pjesshme vendore brenda 45 ditëve pasi edhe presidenti të njoftohet në rastin, po themi, se ky komision në rast ndjesë mandati është i pavlefshëm dhe rrjedhimisht do të duhet që qytetarët të drejtohen kutive të votimit.